Mund të konsiderohet pa më dyshjen më të vogël situata alarmante, gjendja e mjedisit në lagjë numër 14 të Durrësit, e njohur si zona e Shkëzetit. Banorët të cilët jetojnë shumë pranë këtij kanali, përveç se ndjejnë rrezikun e ndonjë epidemie nga papastërtia e madhe që mbizotron, ata i druen edhe frikës për fëmijët e tyre. Në çdo moment, ata janë të rrezikuar për të rënë në këtë kanal. Kanali ujrave të Zeza është në të katërta anët e tij i hapur. Jemi shumë, ja. Mia mrat e kanalin nuk e merja dot. Par dje shty raburri me motor atje, jemi shumë. Kalojnë ma une, ja, na prishën rrugën atë. Qa do bëjmë? Sa hej, fondot i ka marë bashkja dhe s'ka bëjë jo. I ka marë fondot. Kërkojmë që ta mbydhin. Ta mbydhin se kemi kalamajt. Rezikojnë kalamajt, atje është shumë keqë. Ky kanal ka vite që është kështu, edhe nuk kanë marrë masa akoma. Mbase atje ke ky liberheri, nga ura atje që është ka një bllokim. Mase ka dhe aty bllokim, po nuk janë marrë masa akoma. Ka një erë të keqe, shliron një erë të keqe gjatë gjithë kohës, nuk kalohet tu edhe këto banorët e kësaj që janë afër nuk mund të jetojë. Pa pastërti në çdo cep të tij, mbetjet të cilat prej kohësh gjenden në të gjithë gjatësinë e këtij kanali. Aroma e rënë ndihet në çdo moment. I papastruar prej vitesh, edhe pse nga ana e banorëve janë bërë kërkesa të shumta, asgjë nuk ka ndryshuar. 500 familje që në këtë kanal hecin urat e Zeza. Edhe ne jemi gjithë me fëmijë të këtu gjithë familjarët jemi me fëmijë, është shumë mos pastërti. Jemi kaq keq që nuk s'kemi ku ta ankojmë. 100 herë kemi vore lanacion, kemi shku te bashkia, asnjë nuk na e merr për bazë. Un kam një fëmijë të smur që e kam me azëm, e kam me zemër, edhe këto me turin atë këtë pisti këtu nuk durohet. Që ai do një pastërti jashtë zakonshëm dhe këtu nuk ka pastërti. Të gjithë me turin atje ç'a bëre ai Zotni atje erdi, i nëzori nga kanali, i hodhi aty, ja i shef ato aty, i hodhi aty në betonjët dhe ngellon aty tash. Në qytetin e Durrësit në një pjesë të kanaleve kulluese është ndërhyrë për pastrimin e tyre, por fatkeqësisht në këtë zonë ende nuk është bërë pastrimi i kësaj hapsire. I bllokuar në të gjithë anët e tij, në këtë kanal nuk kryhet qarkullimi i ujit, duke u kthyer kështu edhe në një ndër faktorët kryesorë të përmbytjeve në këtë zonë. Janë më shumë se 500 banorë në afërsi të këtij kanali, të cilët çdo ditë zgjohen po me të njëjtën panoramë.